nga çfarë duket nga jashtë, Partia Demokratike ka patur dualitet kryetari. Të gjithë kishin dyshime që është apo s'është Berisha kryetari, po sido që të ishte, dualiteti duket sepse prania politike së Berishës është shumë e lartë në Facebook dhe në televizion e përditshëm, në debatet, e parlamentit përditshëm dhe i jepte direktiva që jo kjo, jo kjo, jo kjo, jo kjo, por duket asnjëherë që ka patur një rol. Por deri në çfarë masë ky rol ka qenë komanduese, ku diu, nuk e them dot. Un thashë herë, nuk e kam qejf të lloj sjellje politike ku njerëz komentojnë, ti ke synim, ti ke synim, ti i the, ky më tha, un i thash, isha atje shkova këtu. Këta gjëra që nuk e dim që kanë ndodhur. Nuk janë publike. Politika është publike në demokraci. Në një vend jo demokratik, në diktatura është jo publike. Enver Hoxha i thriste, po Shtavolinës i vriste, ku diun Stalini, tjetri pra, është tipari i sistemit politike jo demokratike, të bërit politik mbi gjëra që nuk janë publike. Kështu që unë nuk e di me saktësi. Dekord, beson dhe mendon si Zoti Meta se vendimi ndaj Zotit Berisha se qëndrojmë pak tek vendimi i gjykatës në raport me të është 1000% politik? Vendimi ndaj Zotit Berisha? Po. Ja, nuk mendoj fare, unë mendoj se vendimi ndaj Zotit Berisha është pjesë e përpjekjeve të reformës në drejtësi dhe të spakut për të verifikuar të gjithë politikanët shqiptarë. Unë jam i bindë që të gjithë politikanët shqiptarë që kanë qenë funksionet të rëndësishme, politike nuk do shpëtojnë do të pa u verifikuar. Nuk ka diskutim këtë gjë. Rama, Sali Berisha, Ilir Meta, Lulzim Basha, Samir Tahiri, po diur Eduard Shalë, si qëtë pra, çdo lloj zyrtari i lartë shqiptar nuk do shpëtoj pa u verifikuar. Kështu që Berisha është pjesë e kësaj lloj atmosfere apo kësaj lloj po themi pamje dhe procedure për të verifikuar atë gjë më shumë. Kam dhe një merak të fundit se më doli nga mendja t'ua bëja si pyetje, si është pritur brenda Partisë Demokratike Zyrtare ky bashkimi edhe këto takimet, ndryshimet në statut tek rithemelimi? Me thënë të drejtën, ka ndonjë koment të komentuar disi? Ti jap ndihmën tim. Nuk është se un kam ne kështu aktivitet të dendur bisedash me Partinë Demokratike. E kuptoj, në raport me kolegët e tu edhe me ata që bëjnë pjesë në kryesinë e Partisë Demokratike. Ka një lloj themi veleritje, një lloj neverie për aktet jo të moralshme, po asgjë më shumë se kaq, domethënë, shiko, ato duhet jemi të ndershëm për diçka. Ajo është një lëvizje në një grupim tjetër politik, ata në fund kanë bërë. Ç'është më mas se ato Zotit Basha për nuk kanë si, po, vërtetës. Ata mund bëjnë çfarë duan me lëvizjet politike, mund bëjnë çfarë duan, dhe me sillën vet politike. Un kur i bëj komentet, më shumë i bëj si një qytetar, më shumë i bëj si një pedagog i shkencës politike dhe jo si njëri që jam në Partinë Demokratike. Po ne duam të dim edhe se çfarë ndodh brenda Partisë Demokratike Zyrtare, kështu që ju ka një jetë normale politike ku organizohen degët gjithandej edhe kryetari i Partisë Demokratike dhe disa tjerë marrin qendrime politike për gjëra që ata i quajnë të rëndësishme, por nuk hynë në debatin dhe sherrin politik ditës duke shahet, duke sulmuar, duke ti grek, ti serb, ti brazilian, ti turk, ti kinez, ti armik i Shqipërisë, ti armik i Kinës, ti armik i Brazilit. Po duam të shohim një platformë konkrete ama sot. Le të shpresoj që doja. Edhe unë shpresoj dhe unë do doja, them se ndoshta koha do të dëshmoj që do të dalë një platformë të tillë. Faleminderit zoti Zekthi për bisedën në studio, kënaqësi gjithmonë. Faleminderit juve.